O Kris, më kaloj që patatin. Mirë mo këta tash i duhet të njohin të tërë lojtarët. Ka shikimin e frikshëm, por zemrën e ka të butë. Bravo. Po apo jo? Po. Jo. Marr një patatin. Mateo do ndihmosh Kristi ma refuzoi, s'ma hëngri patatine. Biri në se më shikon sa të ka marrë malli për motin. Tu Doris, nuk të le ti keq. Provoj një herë ti se mos More vesh. Mirë që të kemi ty e ne. I ka Kristi të veshë këtë. Jo, vetëm mos ta lëmë aty se kemi kemi se na ftohet më shumë. Do vish ti të ndihmosh. Do dhe ti një patatin si ajo. Aha. Aha. Më fal, po ti mund t'japësh dhe të ha. Po nuk hëngri moj. Aha. Është ka kanë pirë shumë ujë në akuarium. Janë të ngopur. Mm. Është mirë, provoje. Nuk Është mirë. Duan të gjithë do do të shkojmë ne. Dore. Grevën Do të shkojmë ne, nuk aktivizuan. Greta gaton të shumë mirë, dhe Greta. Për zotin. Bravo Greta. Ça ça ju gatuajte? Por, tha që vetëm këtu do u gatuaj, tha. Pastaj Greta është për ne, a? Mm. Ditën që unë dola, Po. Greta kishte bërë një gjë me patate. Por unë nuk e hëngra. Se s'e hëngre? Aty bërë. Aty ishin. Nuk e hëngra dot se unë dola. Po jam shumë kurioze të di si ka dalë ajo gjella me patate. Mi si doli. Me zemër, thot. Mateo. Po se, ki, se ka me Mateo. Ai kam prerë patatet në formë zemre. Patatet Po. ndoshta ishin në formë zemre. Bravo, u kuptuan. Doli nga dushi Brikena? Ja, po vija, më mirë. Briki! O shpirt. Nuk kam fare çakmak. Një shkrep se ja t'ja pun na. Po më përgjigjem një një. Kam unë, gjithçka. O Lore, këto kanë humb duket, janë fut në përvrima. Mua dhe Greta. Se është vetëm kjo, po pjesa tjetër ku është? Ja, Ku është është pjesa larg. tjetër? Aha, okej. Okej. Tek vënë. Aty kanë vetëm savat e vogla, se a shef ti janë? Hapa derën për ty. Po, faleminderit që më falë që se të bona Monika që në sen. Nuk e di, nuk, nuk e pata me qëllim. Po e monitorojmë. Hmm? Po e monitorojmë. Si e situata. Jo, si, si ke bo kur gjë veç thjesht ke asish. Kam hap Ka derën. që pa shpirt tregohesh sa nuk i flet Ilir Vrenozi. Ka që pa E shpirt. që shto mire. Fol me mu, fol me mu, qet. Mos digjesh, mos digjesh, Jo, jo. mos digjesh, mos Jo, jo, digjesh. nuk digjem, nuk digjem. Mos digjesh. Se një na i do që 5000 euro na jo dhe në nale. Brik. Brik. Ka që pa shpirt ti sa nuk i flet Ilir Vrenozi. E që shto mire. Po brik, hajde. Brik. Briki, hajde. Brik! Hyp Do tu. vras veten, Hyp po tu, të Brik. them. Po më edhe 2 minuta Jo, mirë jam. pa më folur. Hajde. Kaq po të Mirë jam, them. mirë jam. Brik, Super. E Brik. që kishte të thonë, brik, në një gjë tjetër, kaq shpirt kazmë je. Për një fjalë, brik. Do bësh pishman. ha? Do bësh pishman, Briki. Do bësh pishman. Do bësh shumë Për pishman. gjitha gjona që ke Jo, bo. më çfarë, jo. Për gjitha gjona që po bën. Jo, jo, nuk Brik. bëhem pishman, Ah, s'ka se- shans. Brik. Unë unë kam frikë mos po bëhet pishman Kristi. Kristi jo. Kristi s'bëhet. Kristi, mos mos As po Mateo. bëhesh pishman ti Kristi. As Mateo. Për që? Me kënë je tu fol. Me ty. Kujdes Kristi. Lutem, Kujdes Kristi. lutem, përgjërohem Kristi.